Dalin shifrat zyrtare të tërmetit të 21 shtatorit që shkaktoi dëmet më të mëdha në Durrës, por që pati pasoja edhe pse të lehta edhe në Vlorë. Sipas informacionit zyrtar, në Vlorë janë dëmtuar nga tërmeti 13 banesa, 7 në njësinë administrative të Novoselës dhe 5 në njësinë administrative qendër. Për sa i përket situatës së tërmeteve të shkaktuara nga tërmeti datës 21 shtator, mund të themi se Bashkia Vlori ka mbaruar të gjitha vlerësimet për dëmet e shkaktuara. Siç u theksua në raport, kemi vetëm një banesë e cila do të riparohet me mjetet financiare të Bashkisë Vlorë. Nën kryetari i Bashkisë së Vlorës Shkëlqim Rama ngresi shqetësim faktin se banesat që mund të preken nga tërmeti si një fatkeqësi natyrore mund të jenë të pa hipotekuara. Sipas Ramës duhet që zyra e kadastrës të gjejë një zgjidhje për këtë çështje. Sepse fatkeqësisht si vjet ka pasur edhe tërmete që vjemi të gjithë të vjeni. Atëherë kam një familje në Myzeqe, të themi Myzeqe në Vlorës, në zonën e Novoselës, e cila kërkon një leje ndërtimi dhe në pas të ligjit urbanistikës, në një gjashtë të cilës i jep të drejtë çdo qytetari të Republikës Shqipërisë për të riparuar atë pjesë i ligjit pothuajse ka përcaktuar. Dhe për pjesën tjetër kemi të themi dy leje, një leje ndërtimi të re, po dhe një leje merremtimi nëse del jashtë nenit jashtë urbanistikës. Atëherë qytetari vjen tek unë për të kërkuar një leje për riparimin e shtëpisë, e cila është identifikuar si shtëpi me probleme, po themi nga tërmet, që nëse mund të jetë nga diçka tjetër, larg qoftë mos qen. Kur vin aty nuk ka certifikat në hipotekës. Atëherë në momentin që zyrat e emergjencës Bashkisë Vlorë ka bërë identifikimin e gjithë familjeve të dëmtuara, të cilat janë 3, 4 apo 30, shkrenci ka numër. Ky vjen tek unë dhe kërkon leje, dua leje, dua leje, dua leje. Unë lejen nuk mund të futem në sistem dhe të aplikoj pa pasur minimumi certifikatën e hipotekës. Pra në përmjet jush apo institucionit tuaj, a mund të ndërhyjet e zyre kadastrës që të paktën kjo kategori të jepet precedens dhe zyre kadastrës të japë të paktën lejen e shtëpisë, sepse diskutojmë s'kemi lekët, s'kemi lekët, po ne s'kemi procedurë. Kryetari i Këshillit të Qarkut Ervis Moçka ngresi shqetësim faktin se cilat realisht duhet të jenë ndërtesat që do përfitojnë dëmshpërblim pas dëmtimit nga tërmeti, pasi nuk përjashtohet mundësia që qytetarët të bëjnë deklarime të rreme, duke thënë se shtëpia e tyre është rrëzuar nga tërmeti, kur në realitet mund të jetë e vjetër dhe e braktisur. Në bashkinë e Lenicës po të shikojmë, janë rreth 20 fshatra të cilat duhen kapur me këmbë, rreth 48 kërkesa për vlerësim dëmesh. Pse e ngresi problematik? E ngresi problematik se në radhë parë nëse në Durrës u përqendrua gjithë forca shtetërore, gjithë bashkitë dandim, këtu ne u ndjem të vetëm, në çfarë kuptimi? VKM-ja 329 parashikon që me kërkesë sipas rastit, me kërkesë të kryetarit të njësisë qeverisë zëvendore, që do të thotë kryetarit bashkisë, Këshilli i Qarkut krijon komision në ekspertë për vlerësimin e dëmeve. Pra, që do të thotë vetëm pas një kërkese kur shikohet oportune. Ky është problemi i parë se në situata ku kërkesat janë shumë të mëdha, institucioni jonë nuk mund ta përballojë dot i vetëm vlerësimin e dëmeve. Flas për të respektuar afatet ligjore, pasi edhe VKM-ja përcakton afate domethënë 15 ditë.